Forza Roma lì, Roma lì, Roma lì, Roma lì. Nga dita djeshme në portin e Durrësit ka nisur ardhja tifozëve italianë që do të ndjekin finalen e Conference League midis Romës dhe Feyenoordit. Tragedet e linjës Bari Durrës kanë sjellë për dy ditë radhazi mira udhëtar, midis të cilëve edhe qindra sportdashës. Ata kanë nisur të bëjnë tifo për skuadrën e tyre sapo kanë zbarkuar në portin e Durrësit me bindjen se do të jetë Roma fituesja e kësaj finaleje, duke rrëmbyer edhe trofeun e këtij eventi. Oh, tutto bene, è stata una traversata di 10 ore, però. Ndjehem mirë. Udhtimi zgjati 10 orë dhe mbërrita mirë. Kam zgjedhur një motel që më ka kushtuar pak, duke ditur që këto ditë hotelet kushtojnë shumë. Këto akte të dhunshme janë normale në këto evente të mëdha, por duhet vetëm përmbajtje dhe civilizim. Ndodhin gjithnjë në këto ndeshje finale. Comunque penso che siano sempre avvenuti in qualsiasi partita si tratti, soprattutto se è una finale. Durrësi njihet për afinitetin me shtetin fqim për te Adriatikut, Italinë, që është pasqyruar dhe në interesimin dhe mikpritjen e këtyre turistëve të veçantë. Roma le, i tuoi colori spettano, i brividi mi vengono, non mi stacco mai di te, forza grande Roma le.